Të paktën 19 fëmijë dhe 2 mësues humbën jetën pas sulmit me armë zjarri të një personi të armatosur në një shkollë fillore në shtetin jugperëndimor amerikan të Teksasit. Ky është një nga sulmet më vdekjeprurëse në shkolla në historinë e vendit. Sulmi ndodhi në qytetin Uvalde, ku autoritetet thonë se autori i tij, një 18 vjeçar, para se të shkonte tek shkolla, çeloi gjyshen e tij, më pas u përplas me makinën që po drejtonte dhe hyre në shkollë duke hapur zjarr përpara se të vritej nga forcat e rendit. Presidenti Joe Biden ju drejtua kombit të martën vonë ku u zotua të ndërmarr masa për të reformuar ligjet e armëve, veçanërisht atyre për armët automatike. Ideja që një fëmijë 18 vjeçar mund të hyjë në një dyqan armësh dhe të blejë dy armë automatike është e gabuar. Për çfarë ju duhet një armë automatike vetëse për të vrarë dikë? Drerët nuk po vrapojnë në pyje me jelek antiplumb, është shmenduri. Prodhuesit e armëve kanë shpenzuar 2 dekada duke reklamuar në mënyrë agresive armët automatike, nga të cilat ata përfitojnë më së shumti. Për hir të Zotit, duhet të kemi guxim të kundërvihemi kësaj industrie, tha Zoti Biden. For God's sake, we have to have the courage to stand up to the industry. Presidenti Biden shprehu ngushëllime për familjarët e viktimave të sulmit. To lose a child, të humbasësh një fëmijë është si të shkëputet një pjesë e shpirtit. Do të keni një boshllëk në gjoks, në të cilin ndjeni se po zhyteni dhe nga i cili nuk mund të dilni kurrë. Të vret, kurrë nuk jeni njësoj, tha ai. Motivet e sulmit janë ende të panjohura, ndërsa guvernatori i Teksasit, republikani Greg Abbott, e identifikoi sulmuesin si Salvador Ramos, banor i qytetit Uvalde. Autoritetet besojnë se ai veproi i vetëm. Duat ju them se ajo që ndodhi në Uvalde është një tragedi e tmerrshme që nuk mund të tolerohet në shtetin e Teksasit. Po merren veprime të shpejta nga forcat e zbatimit të ligjit dhe Departamenti i Sigurisë Publike në Teksas. Ata kanë identifikuar sulmuesin, i cili nuk jeton më, tha Zoti Abbott. Në Washington, udhëheqësit e Partisë Demokratike thanë se incidenti është një thirrje për veprim drejt reformave që do të parandalonin sulmet me armë. I'm here on this floor to beg. Jam këtu që të lutem, që të bie në gjujnë dhe të përgjërohem para kolegëve të mi. Gjeni një rrugë për parimi, punoni me ne të gjejmë një mënyrë për të miratuar ligje që i bëjnë këto raste më pak të mundshme. E kuptoj se kolegët e mi republikan nuk do të pajtohen me gjithçka që unë mbështes, por mund ta gjejmë një kompromis. Ekziston një pikë ku ne mund të pajtohemi, ndonse nuk do të garantonte që Amerika nuk do të përballej më me sulme të tilla, tha senatori demokrat Chris Murphy. Teksasi krenohet si një vend që mbron të drejtën e armëmbajtjes. Të martën mbrëma, presidenti Biden urdhëroi uljen e flamurit kombëtar në gjysmë më shtizë, në shtëpinë e bardhë dhe të gjitha ndërtesat dhe mjediset publike. Sulmi në Uvalde është më vdekjeprurësi që nga dhjetori i vitit 2012, kur një person i armatosur vrau 20 fëmijë dhe 6 të rritur të shkollës fillore Sandy Hook në Connecticut.